Në momentin që e mora këtë libër në dorë, nuk mundja ta ulja. Më ndoqi në shumë ndryshime që pata në jetën time dhe ishte sikur kisha edhe unë disa miq që më kuptonin, por përveç kësaj sigurisht ja është edhe tema e psikanalizës, historia e saj, historia shumë njerëzore dhe aftësia e autorit që e ka sjell në mënyrë realiste, pra duke mos i nxjerr ata vetëm si heronj, por mos duke mos ja ulur as genialitetin të tyre, profesionalizmin e tyre dhe kontributit që bën në psikanalizë. Por historia fillon sidomos nga mënyra se si e trajtojmë vetë reflektimin, me pyetje, me simbolikën, me çfarë do të thotë kjo, me atë hulumtimin, vjen sigurisht nga teoritë e ngritura të Freudit, të Jungut dhe së fundmit Sabina Spielrein, e cila ishte një personazh shumë i rëndësishëm në jetën e të dyve që e bëri psikanalizën të kishte një studim akoma më të thellë. Pasi unë gjithmonë e quaj Freudin, Jungun dhe Sabina Spielrein si trinin e shenjtë të psikanalizës dhe e quaj Freudin mendjen, ishte i pari që nxori teorinë ose mund ta përmblidhte në një formë metodike. Sabina Spielrein si trupi, sepse ishte ajo në cilët ju performua psikanaliza si metod që do të njihej më vonë, dhe së fundmi Jungu që unë e quaj shpirti, sepse ai përsëri solli pjesën shpirtërore, spiritualiste dhe simbolike në studimin e psikanalizën, në trajtimin e pacientëve të tij. Autori vetë thot në fund që psikanaliza ka mbetur pak në një pauzë, sidomos prej ndarjes së Freudit, Jungut dhe Spielreinit, dhe synon që me këtë libër të rifillohet një hulumtim i tillë siç bën ata, por edhe më mirë. Tipologjia e këtij libri është shumë interesant. Nisim me Vienën ku Freudi studionte dhe nxirrte idetë e tija, pasaj me Zvicrën ku ishte Jungu, dhe ku kishte fuqin e institucioneve, ku psikanaliza dhe Freud morën njohje. Pra është interesante që Jung e bëri të njohë Freudin, po është akoma më interesante që Sabina, një paciente, një në thonjë za një numër ose një askush si që mund përfundon të tishte, ishte ajo që e bërit mundur Jungut të teston të teorit e Freudit, dhe ata u takuan shumë për pare se sa Jungu dhe Freudi të takoheshin bashk. Teoria klasike greke e kishte lokalizuar vëndin e sëmundjes të mitra, hysteria në greqish, prandaj emri histeri dhe shkaku i supozuar mendohet të ishte një lloj frustrimi seksual ose riprodhues, për të cilën mund të rekomandohej një ilaç klasik, marrëdhënia seksuale. Dhe kjo e tërhoqi vëmendjen time, sepse bëhet fjalë që janë mendime, janë pikpyetje që nuk janë të reja, që janë supozuar prej shumë kohësh. Pra, vim edhe nga pjesa e kronologjike, fillojmë nga antikiteti dhe deri arrim edhe ndoshta edhe në ditët e sotme, pasi teoritë e Jungut janë shumë të gjalla dhe praktikohen shumë në psikologji, në terapi sot, gjithashtu edhe të Freudit. Kështu që mua më duk shumë interesante pjesa që të para tanë ose pararësi tanë edhe kishin vënë emër dhe kishin lokalizuar. Dhe më pas, Freudi e risolli përsëri studimin e pjesës libidos, pra të tërheqjes seksuale që ishte dhe gjërat që na kanë ndodhur në fëmijëri, i trajtonte si shkak i shumë shqetësimeve që ndodhin më vonë tek i rrituri. Dhe pse krijojmë marrëdhënie që nuk janë të shëndetshme, apo edhe pse ndoshta krijojmë marrëdhënie të shëndetshme. Duhet të theksoj se marrëdhënia e Freudit dhe Jungut nuk mbeti vetëm një marrëdhënie profesionale ku vetëm danin ide dhe ku vetëm kishin dëshira për teori, por mori dhe ngjyra të tjera. Pra Freudi e konsideronte Jungun princin e kurorëzuar, pasardhësin e tij dhe kishte aq shumë shpresa, sidomos pasi Jungu ishte zviceran, se do ishte
në thonjë za shpëtimtari dhe se me këtë arsye dhe psikanaliza do të merrte fam dhe do të merret seriozisht si shkencë. Por këto dy koloz duke qenë në zyra të ndryshme, duke qenë shumë hulumtues dhe duke filluar duke pasur pra kalimin e Jungut nga të qenit si admirues në studiues dhe duke u bërë çdo herë më i fuqishëm, sigurisht më pas synonin të merrnin kurorën se kush teori është më e forta dhe kush qëndron, ku është më e plot teoria më e plot. Sigurisht pastaj kemi edhe figurën e Sabinës që ka prej saj fillon dhe ky libër të marri ngjyra shumë emocionale, shumë të bukura, si dhe të marri edhe anën që mungonte ndoshta, që ishte pjesa femërore. Pra, të dy këta ishin meshkuj që kanë eksperiencën e tyre prej mashkulli. Dhe Sabina i jepte edhe ngjyrimin tjetër, pra një dimension të ri që i pasuroi teoritë të dyve.